Për të trajtuar më gjerë në këto momente, zhvillimet në rajon, por edhe ato të arenës ndërkombëtare, me mua tashmë në studio është bashkuar politologu Ilir Kalemaj. Zotë Kalemaj, mirë se erdhe në studio. Përshëndetje. Zotë Kalemaj, siç ndoqëm edhe nga kronika për zgjedhjet në Serbi, nuk mungojnë edhe mesazhet dhe fushatat ultranacionaliste kundër Kosovës. Si komenton këto grupime? Po, të vjen keq në fakt që një vend i cili aspiron të hyjë në Bashkimin Evropian, që ka çelur 24 kapituj të integrimit, pra shumë përpara se ne në këtë proces, vazhdon dhe dominon një retorik ultranacionaliste. Po të shikohet edhe në kronikën tuaj edhe atë me drejt, disa personazhe aty, të paktën dy prej tyre janë shpallur non grata nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, si Nenad Popović, për shkak që ka qenë dy herë ministër në qeverisjen e Aleksandar Vučić së bashku nga ana tjetër me Aleksandar Vulin, pavarësisht se ai nuk garon në këto zgjedhje dhe që kishte postin e shefit të shërbimit sekret. Nga ana tjetër pash e komentuam me bashk gjatë kohës Milica Gjurgjevic, për shkak që është lidere e re në moshë edhe politik, domethënë të artikuloj një gjuhë kaq agresive, domethënë kaq ultranacionaliste, shoviniste, ëh, që ne do të zbresim nga shtigjet e Malit e gjitha duke referuar në fakt asa që ndodhi në Banjsk, sepse ishte paka shumë e njëta situat, apo kandidatë të tjerë, të cilët kanë deklaruar edhe për zgjedhjet lokale që natyrisht Kosova për ta është Serbi, dhe ata do të aktivizojnë ushtrin, sepse deri tani si duket Vučić nuk ka bërë mjaftueshëm për ta, që ata ta pushtojnë Kosovën, apo ta si pas tyre, do me thënë, ta rifusin në vath. Pra, kjo është një situat që Po të fikësh si tuash kamerat edhe mos ta kesh të qartë se kush po flet, të duket se dikush nga shekulli 19, autori i Naçertanjes ndoshta, është duke folur apo ai është kryeministri famkeq në fakt. Serbi i cili thoshte shqiptarët janë njerëz me bish në shekullin 19 Gjorgjevic. Mendoj që është e tejkaluar, është një politik tërësisht regresive, është një shoqëri e cila jo vetëm që nuk ka kryer asnjë lloj katarsis, normal që duhet kryen shoqëritë të paktën ato që pretendojnë të integrohen në një komunitet vlerash si Bashkimi Evropian, por vazhdon të jetë dominante, pikërisht ajo që një autor i njohur i shquar i shkencave politike, David Horowitz, e quan ethnic outbidding, pra aty janë në gardë se kush jetë me nacionalisme njëri tjetrin. Dhe të vjen keqë, dy dekada më pas vrasjes se ishë kryeministrit serb në atë kohë, të kemi pikërisht për shkak të një kursi që ai donte të kthehen të drejtë Bashkimit Evropian. Dy dekada pas asaj, ne kemi pikërisht Vučić dhe aleatët e tij kryesor, madje ishte në koalicion me Partinë Radikale, nga e cila ai ka dalë fillimisht e Šešeljit, i cili ishte më ultranacionalist Miloševićin në kohën e tij, dhe vazhdon të dominon kjo retorik tërësisht asgjësuese për çdo lloj zëri liberal europianist pro integrimeve në NATO që mund të kenë ngelur ende në Serbi. Ndërkaq, presidenti i Ukrainës Zelenski foli për kërcënin të Ballkanit nga Rusia, duke aluduar madje edhe për luftë. Ndërkohë që shefi i NATO Stoltenberg gjaturit ballkanik tha për mediat se nuk ekziston një kërcënim i tillë. A kërcënohet Ballkani nga tensionet e afërta? Në fakt, të themi sekretari i përgjithshëm Stoltenberg zhvilloi një tur ballkanik së fundmi, ku ai u ndal në Beograd, Prishtinë dhe vende të tjera të rajonit. Dhe kjo ishte një tepër një mesazh që ai donte të jepte vetë të rajonit, që mesazh të cilin ai përsëriti në Beograd dhe në Prishtinë të paktën, që nuk do ketë luftra në rajon, që NATO është aty për të siguruar kufit e jashtëm. Në rastin e Kosovës ai i shprehu presidentit Osmani që është rritur me 1000 personel numri i trupave aktive të KFOR-it në Kosovë, të cilin bashkëndim me organet ligjzbatuese në Kosovë, garantojnë kufit, janë bi 500 ca kilometra kufi, që nda në Kosova me Serbin, dhe i kufi shpesher thyjet edhe nga banda terroriste si ajo që ndodhi në Banjsk, dhe ky numër a i u shpret do jetë permanent, pra mbi 1000 ushtar, dhe sot e drejtojnë Turqit këtë mision, gjithë që është një garanci shtes për Kosovën, të temi dhe integritetin territorial të saj. Nga ana tjetër, a i digjoj me vëmëndje atë që shpreh presidenti Osmani dhe të tjerë në Kosovë, ku thanë që janë 48 baza aktive të Serbisë në kufi, dhe ku shkojnë në Beograd, ai kërkoi palës serbe, që kush është qëllimi i këtyre bazave dhe pse këto janë në kufi me Kosovën, dhe çdo lloj inkursioni do presupozohej që do vinte në rrezik dhe kufit e jashtëm të aleancës, pavarësisht se Kosova nuk është pjesë e NATO-s ende. Dhe në këtë sens është një garanci e shtuar. Natyrisht që janë
kërcënimet që përmendi dhe Zelenski dhe që morën seriozisht edhe nga Departamenti i Shtetit. Dihet që Rusia kërkon të destabilizojë rajonin e Ballkanit Perëndimor nëpërmjet asaj që njihet si underbelly apo brezi but, të themi, me lehtësisht i sulmueshëm i Evropës, që është pikërisht Ballkani Perëndimor, pas inkursioneve apo pas tentativave që ka bërë qoftë në lindjen e mesme më parë, nëpërmjet Siris, qoftë në pjesën e Ukrainës që tashmë dimë gjithë apo në Moldavi së fundmi. Kështu që në këtë sens kujdesi nuk është asnjëri tepërt, edhe duhet bashkënduar agjenda tona me faktorin perëndimor. Le të kalojm pak te konflikti në lindjen e mesme. Kemi armpushim në Gaza. A mendoni se lufta do të rifillojë me të njëjtin intensitet pas përfundimit të shumbimit pengjeve me të burgosurit? Natyrisht, duke referuar deklaratës kryeministit izraelit Netanyahu që kjo është vetëm një armpushim i përkohshëm edhe do filloj me të njëjtin intensitet, nuk lë shumë vend për optimizëm se do kemi një fund të konfliktit tani afër, i cili për isë vërtetës shumë jetë njerëzore pa fajshme civilësh, janë dhe fëmijësh, janë duke u humbur, dhe gjithë që ka shkaktuar një revolt, anëmban botës, në, jo vetëm të pjesa e popullsisë muslimane, por edhe të pjesa tjetër, sepse është një akt brutal, do me dhe të listosh si viktima të luftës, në një luftë asimetrike, viktimat pafajshme përfshirë fëmijët. Kjo duhet thënë në fakt që është një krizë humanitare. Nga ana tjetër, e medaljes është që nuk shihet një dritë në fund të tunelit pra një marrëveshje e cila do çonte drejt dy shteteve. Madje së fundmi kur Spanja, presidenti apo kryeministri spanjoll Pedro Sanchez dhe ai në Belgjik kanë deklaruar që do njihnin shtetin e Palestinës, ambasadorët respektiv të këtyre dy vendeve janë thirrur nga ministri i jashtëm izraelit dhe janë qortuar në lidhje me deklaratat e tyre, sepse duket që Izraeli në administratën aktuale nuk ka oreks për formulën e dy shteteve. Ka rëndëshme politikat shtetërore. Formulën e dy shteteve që në fakt, për isë vërtetës, është pranuar nga të gjitha administratat, qoftë izraelite, qoftë amerikane dhe qoftë pjesë më të madhe të pjesës tjetër të botës, si e vetmja formulë e cila afatgjat do zgjidhte konfliktin në lindjen e mesme, sidomos konfliktin mes Izraelit dhe Palestinës. Mendoj që kjo do ishte vetmja zgjidhje logjike, pastaj modalitetet, çdo ndodhte me refugjatët, çdo ndodhte me Jeruzalemin, e tjere tjere janë ato që janë, si thuash, pikat e nxehta në negociatat mes palëve, gjithmonë duke përjashtuar Hamasin dhe duke futur në negociat autoritetin palestinez aktual apo një autoritet palestinez të reformuar. Në kuadër të marrëveshjeve dhe negociatave që ju përmendët, kemi parë vizitat të liderëve të Hamasit në Rusi dhe ministrat e jashtëm arab të mbledhur në Pekin. Ishini këto negociata paqe e mes palëve apo ka diçka tjetër pas? Këto janë dy situata ndryshme, në fakt, sepse ministrat e jashtëm arab dhe ambasadorët respektiv të tyre janë pritur nga thuajse çdo lider botror, përfshirë dhe kryeministin tonë i takoi ambasadorët e vendeve të Ligës Arabe para disa ditësh, siç kundër takoi dhe ambasadorin e Izraelit të akredituar në Shqipëri. Kështu që nuk ka ndonjë gjë konspiracion aty, dhe është një proces krejtësisht normal. Në fund të ditës është folur dhe janë dhënë ide se si Liga Arabe mund të kontribuojë aty me forca paqëruajtëse apo mund të marrin kontroll dhe administrimin e Gazës në një tarë me të afërt. Ndërkohë që për sa i përket Hamasit dhe pritjes së tij me, të themi në mënyrë metaforike, tapet të kuq në Kremlin, këtu është një situatë krejtësisht tjetër, sepse ti në një farë mënyre legalizon, legjitimon, mbështet një grup i cili konsiderohet terrorist nga Bashkimi Evropian, Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe pjesa më e madhe e autoriteteve, të themi, të paktën perëndim. Kështu që dhe që ishte edhe agresori në rastin e fillimit të këtij konflikti. Kështu që janë dy situata, mendoj, të ndryshme. Për ta cimentuar edhe një herë atë që ju thatë pak momente më parë në lidhje me zgjidhjen që do të ishte më e mira ndarja e dy shteteve. Kjo në fakt është ripërsëritur së fundmi edhe nga shtëpia e bardhë si opsioni më i mundshëm për eliminimin e tensioneve mes palëve. Por a e shet mundur të zgjidhje së afërmi? Shiko, nuk duhet harruar që në 1947-ën OKB-ja ka pasur një plan për dy shtete, pra një vit para krijimit të shtetit të Izraelit në 1948-ën. Dhe në atë kohë është refuzuar nga palestinezët. Duhet të thonë kjo gjë. Edhe ka pasur dhe tentativat e tjera, marveshje Oslos me famshme për e tyre në 1983-in, me asid Jacques Rabin dhe Yasser Arafat, për cilin të dy ndan çmimin Nobel për paqe, që përsëri fliste për ekzistencën e dy shteteve, dhe sot ne jemi... Ka pasur bazat forta këtë refuzime nga ana e palestinezve? Po, ka pasur në fakt... Janë qështë interesash, apo jo?
Jo vetëm që është interesa, si do ndanë, si që thash dhe më parë, djalli flen detaje, pra duhet të thënë që në pamjet e parë pranohet ekzistencë dy shteteve, të gjithë e pranojnë, madje të gjitha administratat e Izraelit, me një përjashtim të vogël të administratës të fundit të Izraelit, që është e përbën nga dy parti ultranacionaliste plus Netanyahu, që ka mbajtur një qëndrim më agresiv ndaj Palestinës, edhe me çështjen e aneksimeve. Por çështja për të risjet pyetin tuaj, janë çështja kryesore është çështja e refugjatëve. Pra sot mendojmë të jenë 5.9 milion refugjat palestinez jashtë kufive të Palestinës, kryesisht në kampe në Jordani dhe në Liban. Janë breza të tërë, 182 që kanë lindur në kamp, janë rritur në kamp, janë radikalizuar një pjesë tyre në kamp. Pra bëhet fjalë për të kthyer këta ndoshta edhe fëmijët e këtyre, që numri mund të shkojë edhe më lart. Dhe kjo e kombinuar, nëse këta do ishin një shtet vetëm, imagjinoni 6, 7 apo 8 milion palestinez, plus 4 milion i ka Gaza dhe drekun përnimo, dhe 20% e popullatës Izraelit vetë janë arabo-palestinez, apo arabo-izraelit, më falë. Kështu që në këtë sens, a i ndryshon, një shteti vetëm nuk është në të mirë në Izraelit në ratë parë, sepse i ndryshon identitetin e bre që ka në kushtetut betë Izraeli. Pra Izraeli nuk ka zgjidhje tjetër për posë dy shteteve. Problemi është dy shtete, e para është cilin teritor do kontrollojnë këta, qoftë është Gaza, ju e keni parë dhe në hartë, dhe breku perëndimor që është 3 fishi sipërfaqes Gazës, dhe pak a shumë kanë të njëjtin popullsi, 2.2 milion janë këthe në brengu perëndimor dhe 1.8 milion në Gaza. Atëherë duhet një koridor për këta, që këta të komunikojnë me njëri tjetrin, dhe kush do të garantojë sigurinë e këtij koridori? E dyta, do qeveriset Hamasi, qeveris brengu Gazën dhe autoriteti palestinez brengu perëndimor sekondor janë aktualisht, pra një qeverisje as pak të themi as kushtetuese, sepse nuk kanë bërë zgjedhje as Hamasi as autoriteti palestinez për vite me radhë. E dyta punës është një autoritet i ndar politik, në vend që të ketë zgjedhje normale, të ketë një kushtetutë e tjera me radhë. Pra janë gjitha këto parakushte, qoftë sipas kriterit të Montevideos për krijimin e një shteti funksional. Pra duhet të kenë popullsi permanente, duhet të kenë territor të definuar qartë, duhet të kenë një qeveri të njohur ndërkombëtarisht, në mënyrë që të funksionojë si një shtet. Dhe këtu pastaj, prandaj thash çështja e Jeruzalemit, që gjithashtu izraelitët e duan Jeruzalemin si kryeqytet të Izraelit. Jeruzalemi lindore duan palestinezët si kryeqytet të tyre. Është gjithashtu një patate nxehtë, çështja e murit, ka disa çështje që natyrisht po të ishte kaq e lehtë për të zgjidhur, do ishin zgjidhur këto 80 vite dhe nuk do shkonim nga intifadat deri te zhvillimet e fundit. Zoti Kalema, falenderoj për bisedën në studio. Faleminderit juve.